hajra mendoj që është dita më e vështirë e javës. Për me fillu, kështu që si të mos më ngjas, edhe pse pushëm prap diçysh ai mëngjesi është i rënë, po që e ke vështirë më shkput me pushim. Mandej shkon tubu më e lehtë dhe zgjimi më ngjas, kështu që jemi mësu pak me këtë vështirësinë e fanës të kalon. Dal në weekend. Fejtë, e rëzhime në të tani përdo të përqoha 5 herët. Në njetë për ty? Edhe për mu pak shtire honja, dhe sa të marëm ashtu pak vetën, dhe sa të të mumi me orar gjumit edhe krejto. Edhe veç se pas një pauze sa kemi fillu, pak aja mund të një alo, aja kena kemë ndryshe, por që me kopu besoj kam rregullu. Po besoj që po. Kena me full për showbizin, kena me full për çka ka pas në rjet, edhe sigurisht me po që shukon vikendin në përgjithësi, sepse të honën, abia janë kështu pëndo këtë mas shumë të informacione me po, se kemi vikendin, vikendin zakon është del diçka, edhe kena qka me full, kështu që po besoj që kena një pjesë gjatë, edhe mundin një qtash me marë kafet, edhe me ushë shu bashkë me neve, edhe me bu mua bet bashkë me neve, edhe jo. Me cila po janisim? Po janisi kështu, ne, dhe të pas parësysh që për një me është premtet, pet premtës kështu e nëzojmë, se të pas parësysh që marë pet premtës nuk është që diskutojmë diqka, premtës shtu një dile, për një me ka ka gjo shumë gjarje që atë krejt tyre dy ditëve të vikendit, por që jena mundu me marë ato që mas shumë t'i ka bubuje, se që është diskutu prej të premtës, që kemi pas një ndeshje që është lujtë mes Kosovës dhe Rumanisë, e që na veç kemi folë për rezultatet, kemi pritë dhe kemi shpresu që Kosova të jetë fituse, por që kësa hire nuk është që fitoj Kosova, e pa më rezultatin që ishte 3-0 ndaj Rumanisë, e që edhe pse ishim musafir në vendin tonë, prapë se prapë Kosova nuk është që pati asë një gol. Edhe për krejt këto ngjarje dhe për krejt këtë ndeshje kemi pas disa reagime të shumta edhe që për mi po me diskutu se qka kanë tha njerëzit edhe me pas situatë që për një me kanë qenë ka shumë të shprumë me rezultate. Po, ne jëmë konë shumë optimist e kësa i roa dhe zdi pëse më ka duk një energji kështu që krejt kështë shpresu. Ka me fitu Kosova, që asë energji më ka duk edhe prej lojtarëve edhe prej grumbullimet edhe kej që ka kemi po, ashtu intervista që i kam bo, po që për një me ke një farë zhgënime, po që i kam rezultatet edhe duket se, nej, se nuk ja ka qëllu e blini, se 3-0 ka e rezultate, po e ka dit që ka me fitu. I vetëm Erblini ka thonë që ka me fitu Rumania. Ok, Erblini ka thonë 3-1. 3-1 për pak, se ke qëllu, po që zësë se, je i vetë me që e ka e qëllurë. Së që ke fitu një pavin kafe dhe një natural. Une jëmë ku në stadion. I pata, së dësha që a mi thonë ke fitu, i pata shtu për balësive dhe të mira, po të atë. Që a më ka bu për shtybit së më ka ndodhë kërë, se jëmë ku në këgja shumë në stadion me po Kosovën. Po që mas gollës dytë që e dha Romania, dhe me thonë gjysma e publikot jo që janit. O shpraza. Edhe se di se më kishë ndodhë kërë me u që edhe me itë. Po edhe që kolla dytë nuk është që u konë shumë vonë ose diçka, po i bjanë gati. A ma nuk e di më dok edhe pak jo etike në është edhe prej neve si tifaz. Përshka këse gjithdo konë me ndoj që ndeshja këmë qyre dhe në fënë. Pa vajsisht rezultatit, po që nuk e di. A jën konë, a mu i me thonë që jën konë super të zhgënjim, base qëta shukon kulmi zhgënjimit, ashtë të pëmduket. Se edhe reagime, ma shumë në rjetë sociali nuk kemi pasë sa që tërë. E dim që Kosova ka ko që nuk është e kalu fazën ma të mirën, po diqysh reagime, bashkë është të s'ka pasë. Unë jëmë kënë bashkë të e zona ku hinë edhe lojtarë në qësh qëhet e pjesa që hinë. Për me hinë zhveshtore. Po, edhe kër e u kryllohë edhe jonë hinë dhe më dojnë që asë shumë që kam bërtit aty të në marra dhe trajnerit e lojtarëve, jënë kënë shumë të rëstrumë dhe i tyre. Po, i kam shumë dhe disa videove që jënë dojnë. Që për një me po, edhe tifos të cilët veç kishin qenë në ndeshje, kështu të e shiku ndeshje, kishin qenë ka gjë shumë dëshprus nda e lojtarëve, dhe të e pas parasysh që unë mendoj që nuk duhet me pas një qasiloj reagimi, të e pas parasysh që është vendi jonë, dhe normal që nuk pritet vazhdimisht me pas fitore, ndoshta kësa here e kemi prit me pas fitore, po ju qa që shumë të frustu me, si dhe mas me të shprejnë, që shë këshim full ndaj, edhe ishin shprejnë ndaj lojtarëve të Federatës Kosovës, kështë të themi,
se është kogja shumë eron, si dhe më sporta, se kam përjetu pak edhe një zhgënjim, kështë të themi, për futbolista që veç është humbë ndeshja. Edhe prej tifozëve, po mendoj ju ka bu pak e dyfisht kjo situata. Po që, e, po, e kanë mundësin sonte me ndrejqa? Po, së dhe kanë një ndeshje, cilja luhet me Qiprën, edhe që janë musafir kësa here Kosova në Qipro, edhe që të shofëmi se që ka pëndohet, edhe të pas parasysh që disa prej lojtarëve nuk janë pjesë e kësaj ndeshje, që do diskutojmë pak në fund, nuk është që e komarë për me diskutu një teme, cilja veç tashmë ka bukë, që shumë bujë që nuk do t'jem pjesë e ndeshjes, por që jemi ndalë të të ndeshja e fundit e Kosovës me Rumanin, e që për një me rezultate kishte qenë shumë dëshpërues. Unë sa e pash veç prej reagimeve, për një me ishin ka gjatë ronda, edhe ndaj Kosovës si dhe mështë pas një... A më dire diko një arsye taj përshka kësis... Që të ndeshje. Nuk ka ndë një fitore, mirë po deshta me tregu edhe këtë detaj, kështo mas i kërë në stadion, bilem po tregoj diçka në emision. Ka që ditë sa so shumë ka pas jo pëlqem ndaj Milat Rashitës edhe Valon Berishës. Të më thonë, nuk e kom pritë që ata lojtarë kanë më ofendu dhe më një thirë emri tyre me dalë jashtë. Për diri sa e në kun yjet kryesorë ndoshta edhe si dhe mas Rashica o kun... Për Rashicën se kësha pritë asonë për Valonin e di që ka disa ndeshe radha zi që... Që kërkohet largimi ti faktikisht po. Që zdojnë me e fut në lojë heq. Mirë po edhe Rashica edhe për shkak se patë ko gjatë rastet humbëra, po që nuk e di, dhe më thunë me kërku largimin e ti edhe më kuën qaq që të frustrum me të, nuk e kom prit. Se... Jemi për më do këtë kështu se edhe Musarëm ka ndodhë me qenë stadion, dyqysh, ma shumë i kom një komentime të njerëzve, se sa që kom arrit me një atmosferën për shambull të tifozave dhe krejt ta, se e shprehim krejt më levin qatu për qatu. Edhe Shex. Një gabim me bo një lojtar, me njëherë thojmë me qitë jashtë ose diçka, po që nështa edhe grumbullohet edhe pas taj këtë gënjimi. Edhe po më duke shumë që jënë zhgënjy me lojtar që në yje në Evropë, ta që kur ka një dhe lojtar të ri, qatë shumë ka pas Duart Rëkitje për Albion Rahmani, nëse se ka bëj. Edhe një tjetër që ka qenë i ri që një bashk, edhe ka pas te për shumë për kroje. Kështë që nuk e di në shterën e ardhëmi ata, pse jo? Po, po besoj që po, sidomos kështu për Albion Ramanin thonë që është e ardhëmi e sulmet, edhe ka komente te për të mira, dhe me ze e kam prit ashtu krejt me hi, po që... Edhe të e pas parasysh që këta lojtarë veç më të vjetër kështë Kosovës janë edhe në për ekipet e tjera, po besoj e kanë një mos më bështetje dhe për këtë arsye, që luin edhe për ekipet e tjera në vendet e ty në tash që janë bjejt kështë me ta. Po që të shojmë pa tre lojtarë të shofme se qysh ka me shku situata dhe me Qiprën, kështë që. Ka pas reagime, ka pas edhe prej Dardanëve vetë, dhe qysh po mduket, krejt kohën e sene, kështë që... Shkojmë reagimin e parë, i shofme. Ani komentojmë reagime, qysh jënë kohën, është adhe në sen që ka falem dejtë ashtë. Po, që që regjia kur dhe që është gati, shkojmë e fëtën e parë. Për shofme fëtën e parë, e cila veç tashmë është në dalje, është një reagim tjetër i bërë nga Fadil Gashi, ku ka thonë, zhgënjim i madh, mbrëm për të haruar si rezultat dhe loja e lojtarëve tonë katastrofale. Kosova 0, Romania 3. Okay, kjo është reagimi i... Qa kemi po? Po për një me nuk ka qenë një lojë e mirë. Në asë një moment dhe gjush nuk ka qenë lojë për mu Duart Rëkit. Po. Edhe një pytje, bare se me dojlë më vëtë e këto më akma serioze, a i keni po aso fëmi të njënë stadion? Po. Se nuk e di dhe e ndojlë një kronë. Do me thonë e sigurija dhe përduke që hupi kontrole. Përveç asoj, se seriozisht të është një problema i madhë, po që nuk më takojnë mu me full. Mirë pa se ekranit bre nuk kam bo, të më thuna nuk më shumë e i pasit, i edin stadion, nuk më ndërsh me përcijet zë njonin, se i ki ekranit e më dhoja, edhe bile më kujtu në Zvicër kërë i me kun, qëfar stadion, qëfar atmosfere, i ke pas shumë të madhe ekranin, i ke pas lejtart, po që ata s'po kanë bari me ljo, pikena ekranit, po. Po në intervjiz të premtën, Florianin tha që trajneri, vet trajneri, Foda, është anë ku për mës kushtet mira në stadion për me zhvillu ndeshje, në shambull për pjesën e tapetit edhe krejt këtë pjesë, kështu që shumë për dypë. Që ato më kujtu, kur më kujtu tani kërkesat e lojtarve që ju duen ma shumë, ta shkja jam ja ekranit ro, po që vitëv të kalu me në kunë. Këtë vetë nuk është që pas kam pusi nuk po ndukat. Jo, nuk e di edhe... Pas kanë zonë pa pregadit që këlloja po. Edhe fmitë jeshin me bushi. Fmitë jeshin me bushi punjen, në përgjësi ju ku e qëtetëshme. Edhe ndojë, edhe kanë hi diku 5-6 mija, nuk e di që shkanë mujtë,
ka po sigurë mirë, po nuk e di në çfarë an ka mujt me depërtu. Po shih video të sigurimit, tu e njekni fëmijë edhe që urzuë dhe vetë sigurimi, domethënë çat shpejt që janë fëmia. E këto e pash në rrjete sociale, se e di që është ndaluar me qit kështu në ekran për vëmendje dhe për gjithçka tjetër, po që prap për një moment po më duket, po e tham prap i ka zonë pa përgatitur të krejt aspektet që kanë ndeshje e parë. Po, kështu që mos më jauza për të marrë. Me menu që prej sot janë nisë, në shta janë nisë kështu me kompare. Fiks, nuk është që ka pas të ndishë më herë, kështu që është luaj e parë, në të marrë kështu qitë, kështu që është ma mirë me këqyrë statën. Po, në pa tjetër i përkrojem. Hajde shkojmë me reagimin tjetër edhe shkojmë reagimet e cilat janë. Është kreshniku i cili e ka bërë një reagim gjatë, kështu me thonë, edhe që ka thonë, Kosova nuk mundet me usha për arsye që po e zbi andrën tunë për kualifikim. Ama asese me usha. Edhe justifikimit prejt fushës e të tjera nuk do mund të pranohen, sepse performanca e lojtarëve tanë ishte dopt. Unë nuk e kuptoj se si lojtarët kaliber i quajnë nuk e arrin nivellin e tyre në kontarën për kundër performancave me ekipet, respektivisht klubet ku luajnë. Si do qoftë, nuk mund të nakalben dëshirat dhe rezultatet e dopta, por nuk mund të pritet pafundësisht të piqen kushtet. Kosova ka nevojë për përkraje, për së pari djemë tanë të përkrajnë njëri tjetrin dhe të punojnë si ekip. Kjo është e rëndësishme. Mos harmonia e ekipit nuk mund të sjellë rezultate. Gjërsa të tjere të fërkojnë duar pse humbi Kosova që të trembër një komptare të vetme së pare duhet me i dash djemët e tu para se me i dash të tjere. Kosova do kualifikohet veç duhet dëshira edhe vullneti e organizimi për të më specifikuar me emra lojtarët që nuk po përmbushen ato se qka është shprit nga ta. Andaj një menageri sukseshëm nuk është tina. Tregoje vendin se është grupore apo vetëm një lëndim. Fadil Vukri, sepse ne të tjiret fushën Romanin në shkelen me tre gola për kundër ankesave dhe të tyre. Kosova dën dashni të sinqert, jo tendenciose e dashni vetëm saher kur ka sukses. Po, një status i gjatë edhe me krejt qka. Po, kështë i gjatë edhe me krejt to qka i falem që edhe vlera pak më herët është tanku edhe për kushtet taj Kosovës që veqe tha, edhe po shofim që nuk është veq vlera që i pas ka po këtu kushte, po ka edhe njerës i tjerë, që veq i pas ka pas situatën, edhe mësë në pështetjen që po të rekan që është bërë ndaj Kosovës me njerë pas humbjes të Kosovës, të pas parasysh që për një me parasimi fillu në di që ka pas në pështetje këqatë madhe, nuk po besej që për një rezultat. Po, unë po i kuptoj edhe tifoza, se nuk është një rezultat, është një ecuri, gëgja e gjatë, që u kove të fundit, e që gjithë po aludojnë si edhe statusti që ke, që nuk shkën diçka më rana në ekipë. Për shembull, shumë ka fjalë që lojtarët mes vete, mas pari nuk flasin disa prej tyre. Edhe mandej që to krejt, po e sillin pak naci, nuk është thjesht një rezultat. Për ato, po menoj që edhe tifozat kanë qenë shumë zhgënjim edhe nuk kanë pasë si me reagu ndryshe. Në të shta kanë prit që kënë dishja bilje pak të me pasë në rezultat, sa i kom pa reagimet. Edhe, si që tha ti, edhe lojtarët nuk është që veç kemi pa që janë të sistemu në kështo se du me njën një tjetërin, edhe nuk është që kanë do krejt kjo fitore, kështë me thonë, ndaj Kosovës. Se momenti, që shë tha edhe Kreshniku, momenti që ka veç një bashkëpunim grupor, po besaj mund me pasë rezultat. Po për dërisa po e diskutojnë edhe plët njerës të tjere, edhe po e thonë që nuk ka bashkëpunim grupor në mes trajnerit edhe lojtarëve, kjo normal që mund të me sjellë edhe një kësilloj rezultatin ndaj Kosovës. Po. Te pjesa e trajnerit nuk përdi që me thunë, di qysh sa ka ardhe ndë është në fillim edhe nuk mujmë gjdo herë tre trajnera me undru, katër trajnera me undru edhe gjithë mund me kon faje mës komunikimi trajnerit me lojtarë, se së mundet se cili me kon për arsyet e një të njashmet, pak të në këta për e menaj. Menaj që ka problemet të tjera, kështu në përgjithësi. Hajde shkojmë reagimi tjetër, pra edhe i shofmi se qka ka thonë reagimi tjetër. Është një reagim tjetër nga Liri ku ka thonë, sëtë në Prishtinë në ndeshjen Kosovë-Romani, fatkeqësisht humbëm 0-3. Federata e futbollit të Kosovës duhet urgjentisht të shkarkoj selektorin Franko Fët dhe drejtorin Agim Adimi. Me këta të dy, Kosova nuk ecën për para. Për shofme edhe reagimi tjetër i cili veç është bërë. Sa të shpejtjen në shkarku, seriosisht, a jenë lojët të para ti, kështë që... Po dhe, ti qështë edhe unë pethëm, qështë me e shkarku, kur
kjo këndeshe po është zyrtare, dyqysh nuk mundesh në gjithë shka me a gjujtë fojnë trajnerit, se në base ende i duhet pak disa ndeshe mu adaptu, me analizu gjithë lojë, gjithë detaj. Do me thonë, se ani po, një humbje me shkarku trajner, veç me mejtë të shkarku trajnera Kosova. E po është edhe shumë fotografi të shalandës, të e shkru këtheu se kemi bua i gare ose diçka, kështu që qëto aspekte, dyqysht e pjesa e trajnerit, nuk pëmenaj që duhet me kun shumë ka shumë reagime. Reagime plus asaj, ka pas edhe për drejtorin agim, Ademi Shëtëdhimi, që kanë kërku dhe shkarkimin, kështu që nuk pe di njërën ose aspektin se ko e ka mendu për qëfar arsye, kanë kërku që drejtorit të jep një dërheqje. Ata e kërkojnë që shumë vite, kështu që së është diçka e ri. Por që për këtë rezultat nuk është që pse e posh. Ose ndoshta për shkak situatës të fundit e cilave që dhe ndodhi me lojtarët, ishte bëja drama, kështu të themi, e kërkimit të shkarkimit të drejtorit. Por që shkoj me reagimin tjetër, edhe shofmi se qka ka thonë reagimin tjetër. E po është, para se me kalu të kjo, masi kem të kjo pjesë, e po është një grupë manjak të futbolit, e nuk po e di cili ka në Facebook, edhe kënjë unë që e kishit. Hajde bohemi një numëri malë, shkojna protestojra para FFK-s, e di që nuk mujna me bukur që po veç me thonë që kena po shurë. Sa me pas një turë. Sa me thonë që bile u munum. Gash, e nuk bërë kur që. Hajde shku me reagimin tjetër, e që është një reagim tjetër nga Davet Qitoku ku ka thonë, Kosova e ka marë trajnire me të njëshëm, si qdo pun që bojmë, ndaj e ka këtë rezultat. Ka vla shkarkani me njëherë, mosëm bëjku me ta, këtë, cili do trajnire kosovar, që të rëmën të kishë mujtë zonëte. Edhe i kemi tri pika. Qëtë që për shufme edhe një reagim tjetër në daj trajnerit edhe që është bërë këgja kjo e një. Do me thonë, nuk i pas në po që do që trajnerit ko ka kona është të qendra kryesore. I kom po disa po ju ka të shumë, dishush ma shumë kom po reagime këndër lejtarve në këtë ndeshje. Këndër lejtarve po se po, por që edhe në daj trajnerit edhe unë e thash me këllim që kështe. Tash nuk pëjdi ndështë ta pëjallojnë farin për atë arsye. Ka shumë arsye, në fakt, nuk është dhe që trajnire. Ta se cilë e shprej mendimin e vetë, se cilë e shë e ndryshë, ndryshë. Ndështë anë e kërë me nduva të i pa reagimet, nëse kështë fitu kësa i re Kosova, pa me ndoja petja kështë një lënë fajnë trajnire, kështë tonë, erë një trajnire i ri, fitoj Kosova. Nëse ishëm ka me trajnirin e vjetër, nuk është që kështë fitu, ishë ka në këto reagime për mendoj të njëta. Apet jo fitorën ose kretan pështetje ndaj lojtarve, për trajnirit për ndo për pjallojnë fajnë. Po, unë e këmë thonë shpeshë, na e kena specialitet kështë reagimet në për rjetët sociale. Shumë vërtit. Hajde shkoj me reagimin tjetër edhe shofme se qka kanë reagu. Êshtë kërë reagimin tjetër i bërë nga Berat Buzhala ku ka thonë, s'po moj nollam. Mas mirë i lujshin kur në shakje vetë vendusja. Të qysh e nishin edhe lojtartë në fush një farë obligime me i demantu kritiket. Këta si janë komptare për përfaqësus. Kër në thëshin që shto, dojshëm me bo dike në fush. Tash qëvarte, qa dhe që shkaj Albini në stadion me shalt Kosovës, mos kena po atë dit. Êshtë një fjallë që sështë e duar për mdu këtë të përdoret, në të OB që thëj ke babqyshi, loptat nuk të bjen me hangër biro, lehi që kësa luje. Nashtë ashtë ma mirë me u fokusu ka matematika e klasës 6. Është një reagim kërë që... Po edhe fotografin, ka pas një reagim e tila të Albin Kurtit, kur ka qenë për herë të parë në stadiume dhe që e kërën qitë preso da soj ditës këna po dritës. Po e kemi duket edhe këtë reagimin, po e kemi një foto e cilave që është bërë nga vetë për atë Buzhala, në faktë se për ati ka po këqa shumë reagime të fundit që është kjo foto, ja edhe është me 14.10.2019, kur mo ditë s'kem po. Ku po shkelqin, mo baris po delke, hërëje si me gjurë e ja. Êshtë një reagim tjetër që pu i shofme që jenë pjistartë e Levizis Vetëvendosje, Albin Kurtin, Vitijan, edhe që këta tjetë nuk është që pu i shofërt, por që më duke të janë kejtë pjistartë të Vetëvendosjes. Sveçla. Po, sveçla edhe atje në fund dikush është. Por që pu i shofme që janë të Vetëvendosjes, kështu që është një situatë kërgja e ndërlikume, por të mendojshë kështonë.
me reagimin tjetër, edhe e shofmi si qka ka komentu është reagimi i Valion Syljes që për mduket reagimit e Valion Syljes për ndeshje nuk është që mungojnë kërë. Mos po ninojnë ekipa e Kosovës Apet, vala e bre kokrën e moralit se keni, të lëth të shumë, ma zërë për jepni me frizerat mjekrat se me lujtë, nashtërësh se ka përjashtimi, për shumica aty nuk meritojnë kokrën e respektit. Kjo vlen për lojtaret e dirit e trajnerit dhe Agim Ademi. Shpejt me ndëshkime, dërhiqje dhe dënime për krejt këtë loj e atmosferë katastrofale, bëllë masë na keni lodh me pas zotësi. Ka thon Valion Sylla. Edhe Valioni ka qenë shumë aktiv çdo ditë. Kam pa këtë kohë nga pas reagime për çdo temë, për ndeshjen, për fejt çka ka ndodhur, kështu që shumë po shpresoj vreme fituese. Veç me kohë reagime, kështu që reagojnë për çdo tipë. Edhe kena me diskutu nesër pak ashtu, nëse veç ka një fitore, pak veç kemi marr disa prej reagimeve dhe me po si çka kanë thënë. Edhe se ka humbje, prapë diskutohet. Po, diskutojmë të dyja. Po, është fiks shumë e vërtet. Kështu që të shohim tash se çka po bëjnë sa dhe shpresojmë që më të mirën për ta në fakt. Edhe të pas parasysh që me mungesë të lojtarëve. Edhe ashtu Romania është cilësuesi konkurrenti më i fortë në grup, kështu që mbase nuk kemi deri në çat pikë me hupe dhe prej. Fiks. Këtyre tash nuk po e dim. A të shkojmë reagimin tjetër? E që shofme edhe disa reagime tjera. Është edhe një reagim drejtuar nga trajnerin, nga Besnik Karaca, ku ka thonë ku për i gjenë Kosova që ta trajnera. Si me e ka ndërtyrë të punktet. Është një reagim tjetër, drejtuar për sëri trajnerin. Kur e përzin politikën me sëpar dhe me thonë? Nuk ka kur që farë aspekti që njëjtë, por që pëm duke t'i bojnë kështu. Hajde shkoj me reagimet e tjera, që s'po ndalmi se veqë diskutum për trajnerin, e që po ndalmi në një ngjarje tjetër e cilja veq dje vazhdimisht e kemi pa që është diskutu këgja shumë për përjashtimin nga grupi të disa prej lojtarve, që ta shumë i dim cilë t'jam përjashtu, nuk është që po i përmendi edhe nuk është që po du me vazhdu këtë vargëvi që është po prej dje mbram. Por që një situatë e si kleqme... Kemi pas debatin të kampionë, dje që kejtë që ka ndosht me kuptu... E kanë kuptu dhe kanë të gjusë, se ka qenë këgja ashtu i përmblidhur, shumë e thonë me tregu këtë situatën në cilja veç ka ndodhë. Por që reagimet nuk është që kishim me ungu për këtë situatën dhe është mi pa pak. Edhe që për e shufmi edhe në reagimin e parë, në reagimin e Besnik Karaca që veqë ka thonë që është më mirë, që nuk është të shku mirë kjo federata dhe është më mirë me mshilë krejtë. Por që të shufmi, edhe të pas parasysh që kemi pas reagime prej këtyre lojtarve, kam pas disa për reagimet që jenë po, edhe arsyje që jenë preashtu, por që tash të shufmi si që ka pëndosat me lojen, edhe pas ta e marëm vesh edhe për ta lojtarë të cilat veqë tashme jenë të diskutu këtë që shumë. Hajde shkojmë me fëtën tjetër. Edhe është pak një ironi për mduket e cilja është bo, për e ashtot edhe lojtari tjetër i Kosovës thuhet se kjo qëndraj diri në ora 4 mëngjesit pranë urës e lumit i bërë. Të pas parasysh, për shofmi kush është në dalje Gjelat Sveshla, edhe diskutimi i cili ka ndohë për e ashtimin e lojtarve e kam bo një loj ironie, që pëse kësë do të më dhëtë është për e ashtu një për lojtarve. Po më duke që kjo është reagimi i fundit. Po i fundit është. Se të regoj edhe regjia që është i fundit. Mirë, Donjeta, kena me volë sigurisht për këtë pjesë edhe nesër, edhe kemi me pa edhe reagime tjera, kemi me pa edhe qka.